Erkand Sherimaj, një nga peshkritësit tanë më të mirë, dekoruar dhe si mjeshtër i madh dhe kampion Europe që në vitin 2012 në Turqi, sapo është kthyer përsëri nga ky shtet me 3 medalje argjenti. Por ky nuk ka qenë suksesi i tij vetëm përgjatë këtyre muajve. Për Erkandin, ky ka qenë një nga vitet më të suksesshme, duke marrë plot 8 medalje që nga shkurti që lan pas, ku theu 5 rekorde kombëtare në peshën 81 kg, duke u shpallur sportisti më i mirë. Një muaj më vonë ai do të fitonte medaljen e bronzit në Amerikë, për të vazhduar me shumë gara të tjera, deri tek e fundit e përpara disa ditëve, duke çuar kështu në 8 numrin e medaljeve të këtij viti. Sot, Erkand Sherimaj, i sapo kthyer nga Turqia, vjen në ftesë në 5, por jo vetëm, këtë herë me medaljen e tij më të madhe, djalin e vogël. Ai sa patën kohë edhe për t'u shlodhur pak, me që 2 ditë më parë u kthye në Tiranë, të vinë së bashku, ka një makinë që ka marrë me vete dhe ndërsa ishim në isha në intervistë edhe me Kaden, e dëgjoja bdam bdum bdam. Kështu që edhe juve nëse keni dëgjuar ndonjë zhurmë, ka qenë makina e Diarit. Kështu që do vi së bashku me makinën Diar dhe Erkand Sherimaj. Makina që na ra nga dora. Ja, kjo është ajo makina. Erkand, si je? Mirë se vini. Birë sa i bukur shon ke ti me këto syt. Si me mua. Hm? Si mua. Ashtu, ë? Shive një çik të çash kjo, kjo medalja këtu. Çfarë është kjo? Ma tregon çik bietës, çfarë është kjo medalja këtu? Në flamuri. Është flamuri. Është flamuri. Gre baba flamuri, ë? Stongen, si çon babi stongen? Shtogën e se muri. O djarë, ti qënë kënë Alamet Kingu. Do ulemi aty, Erkanta, ulim djalin aty, në qovë se do, gjithë se si letë ndihet rahat të vivër dalë në për studio, tani nuk ka asë një loj problemi. Medalja jote, besojmë, më e madhe me më te për vlerë. Tani, çfarë motivimi të jep ty si sportist për para garave, apo kur punon, kur servitesh, fakti që ke djalë që punon për të, për i takë të bjeta këtë këshu? Si, çfarë mendon ti? Është... E po pishë muri. Aha, është babja, këtë e flamuri. Është motivuse, fakti që normalisht kur bën shprin, që duhet të kujdesesh për fëmijë dhe normalisht të motivon që t'i japësh vetit ma tepër forcë dhe ma tepër sepse për vetë nuk e ke vetëm për veti rezultatin, por normalisht që një kanë edhe pjesë e familjes për gjithë familjen, për fëmijën, për nusën, për gjithë. A tani nuk... Ta i sa të thosh, ata një nuk zosh, vetëm ti, bashkëshortja, po është Diari, që gëzon, feston, për shumë, që të regon? Po, për i tënë shumë, për i tënë shumë. Që të regon bashkëshortja jo, dhe ndërsa ti mundodhësh në ndonjë ndeshje, për shumë? Ku dalë televizor, ku shef në televizor, fillon e bërtet në për shpi, babi, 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 edhe këshu, edhe kur mas të vitjes, kur shkojnë shpi une, e për i tënë shumë ato vitje që unë shof gjas të vitjes, ky reagon në bën levizit e këto, edhe në për gara, si do mas kur, në për këto ftesa që kemi në për televizion, kur shef në televizion, reagon shumë, e ka fillu me e kuptu, sepse hala nuk i ka mu 3 vjeç, është i vogël, po... A shumë muja, është muj! E kuptën që është... Bravo, që është shumë sportisja e... Nuk bje kolaj, bravo! Bravo! 8 medalje, 2019, një vit, si do t'a quaje? Shumë i sukseshëm, pasi vitin që kaloj, unë kisha një dëmtim, dhe nuk ishte një vit i mirë për mu, por vitin këtë vit, ka qenë një vitit ma sukseshme të karrierës time, duke thyrë plot 7 rekorde kombëtare në gjitha garat, duke marrë 8 medalje nga fillimi vitit, dhe duke plotësuar pikë për Olimpiadën e Tokios që kemi vitin tjetër. Pra kjo pjesëmarrje e fundit ka qenë kualifikuese, si më thënë një lloj kuptimi për... To janë në Grand Prix-e, kualifikuese për lojrat olimpike, që kemi edhe një muaj që vjen në Katar, kemi pas për çdo muaj nga një garë, kualifikuese, dhe në Moskë, në Rusi, kemi Europianin vitin që vjen, dhe pastaj lojrat olimpike. Ti si e parashikon vetën tani, me gjithë këto çmime që... Djarë, në këtë aktivitet, unë arritë rezultatin më të mirë tjetës time, në dy garë, 351 kg, duke thyë rekordin kombëtar, duke arritur rezultatin më të mirë, po përjetoj një formë shumë të mirë,
si nga ana fizike, dhe në forma është jashtë zakonisht e mirë, shpresoj që ta muaj këtë formë dhe ta rrisë në garat në vazhdim. Kjo një meriton të një duar të rokitje. Dakor, po... Dakor, po bashortja çfarë thot në të tilla, se kur kthehesh ti me fitore, me gjithë këto medalje? Është normalisht pjesë e klasisë, pasi ajo ka kontributin e vetë, pasi në shtëpi ajo kujdeset për gjitha punët e tjera që ne, domethënë, unë të kem, kur shkoj në shtëpi, domethënë, të kem ushqimin, pushimin, gjitha le, ajo është pjesë e gjithë, edhe medalje, domethënë, që unë fitoj, le, normalisht i ka klasinë e vetë. Po tani, ajo ka që mbështetëse është me ty gjithmonë, apo mos ka dhe ndonjë kritikë për ty? Hajde një qikë tu se do. Hajde t'ja të regojmë një qikë babi tani, se mami na ka dërguar një video mesaj, edhe i thot babi tani, mirë je kampion, po puna është jesh kampion edhe në shpi, e ndjekim një qikë mami të televizori. Shumë qikë është dhe babi. Përndetje Bjeta, përndetje shqiptarëve ku do që ndollen. Për kampin e tim gjithë që është një kampion i madh, një kampion i vlerave njerëzore mbi gjitha, por dhe një kampion që i ka sjell Shqipërisë shumë kupa dhe medalje ndërkombëtare. Megjithatë, unë sot kam tre kritika për ty. Fillimisht je shumë shakaxhi dhe nganjëherë më mërzit shumë, dhe duhet ta kesh parasysh këtë pjesë. Kritika e dytë për ty është që kur je pa terezi, si na ndodh të gjithëve, duhet të bësh pushim. Dhe kritika e tretë është që kur unë bëhem gati për dalë, të më mirë kuptosh dhe të mos nervozohesh. Faleminderit, ju pafshim. Kaq në brikje ti. Kjo ishte një surprizë nga ana e juaj dhe nga ana e stafit. Normalisht pjesa e gjithë, domethënë femrat e kanë që vonojnë më bëhet gati dhe normalisht gjithë mashkët që nervozohen, normalisht kjo është pjesa që dihet, domethënë sepse edhe unë si gjithë tjerë jam, edhe pse jam sportist me medalje ndërkombëtare, normalisht në shtëpi dhe njëtë jemi si gjithë tjerë normalisht. Dhe normalisht kur ka vonë. E di si gjithë tjerët se lista e kritikave ishte shumë e gjatë në fakt, po thamë po e lëm tek ato treja më mirë, nuk po dalim edhe tek të gjitha ato të tjera që. Për pjesën e stërvitjes që s'duhet bëj stërvitje kur jam me grip ose kështu. Ajo është absolutisht e drejtë, sepse unë shkoj faktikisht, edhe kur jam pa terezi, edhe se... nuk duhet shkoj në ato limite, dhe më thonë, edhe pse kam me shumë pasion stërvitjen, në momentin që je me gripe, kështu nuk duhet bësh stërvitje. Kjo është e drejtë. Përsa i përket humorit dhe kemi si shkodron. Kështu i që do vazhdosh me atë humorin. Mirë, Erkan, situatat për ty janë të tilla. Gruaja apo Zefi? Kujt ja dëgjon fjalën? Në disa situata duhet ta kuptojmë. Zefi është trajneri, Zef Kovaçi, apo gruaja? Merë pak të lutem, në situatën që do të them unë, duhet më përgjigjesh me atë. Për djalin mos ki marak se e ruaj unë. Kur përpara një gare, je i tensionuar, sheh nga trajneri, nga Zefi, apo nga bashkëshortja? Nga Zefi. Nga Zefi? Po. Ka ndodhur për shkak që bashkëshortja jote ka qenë prezente nëpër gara, ka ardhur për ta dhënë mbështetjen? Po, ka ardhur dhe fatmirësisht kam thyllë edhe 5 rekorde, domethënë në këto gara që kemi pas mundësi këtu, dhe kanë shkuar shumë mirë, më shpallën sportisti më i mirë, kanë niku për mirë, domethënë kanë niku pozitivisht. Po ti prapa mas syt nga trajneri, sa i ta jep atë çfarë energjin që të duhet. Por edhe knarësia normalisht edhe kur nusja është gëzu për atë moment që unë kam arrit me thyrë rekordin, edhe ajo është knarësi. Në qarë përsa i përket gash, normalisht Zefi është pjesa e... E qartë. Pas tërvitjes, i lodhur dhe i uritur, mendon për gatimet në shtëpi të gruas, apo e ha veten me dhëm duke respektuar dietën strikte të Zefit? A, gruaja, këtu është gruaja. Tu gruaja, qëfar të shkonë ndërmëndo, qëfar dëshiron të hash mbas tërvitjes? Mbas tërvitjes jam dije dhe punë, sepse bajmë dyje në disë tërvitje, bajmë një tërvitje shumë të lodhshme, konsumoj supën, bëftekun e të ushqime, dhe më thanë që janë ushqime me kalori, sepse nga duhet shumë fort që të përbalojmë tërvitjen. Kur thua biftek është një fjalë, po sa? Sa, dhe më thanë, në varsit edhe të stërvitjes, në varsit edhe të një arkes, por jo, dhe më thanë, të egzagerume, dhe më thanë, ushqime, së më thanë... Gjysëm kile, një kile? Pa, ja, gjysëm kile. Gjysëm kile. Me shokët jashtë në një fundjavë, ata të shtynë të pish edhe një gotë alkohol më shumë. Mendon për këshillat e Zefit, zero alkohol, apo për faktin se nuk do t'i shkosh i dehur në shtëpi bashkëshortes?
Gruja. Gruja, këtu të... Mami, tjarë. Për një fundjavë të ftohtë dimri, me ndonë për një super servitje duke nxerë muskujt me zefin në palestër, apo me gruan ngrot në shtëpi me në filxhan çaj në dorë? Kjo përgjigje, në manë, e fundjavë, sepse gjithë mund në fundjavë bëjmë edhe servitje, po edhe filxhanin në shtëpi. Në manë, edhe gruja, edhe zefi, dhe kjo fundjavë. Po kjo zefi nuk ndajt asë në fundjavë. Nuk ndajt, vetëm nga i herë, mjeshtër bën e pushim. E thot ndo një herë, ndo një herë. Në herë, jo gjithë mund. Në fund të një gare që nuk ka shkuar fort mirë, me ndonë zemrimin e zefit, apo trishtimin e bashkëshortës që nuk do të kthehesh kampion në shtëpi? Trishtimin e zefit, sepse normalisht kur nuk ndohemi mirë, të dy trishtohemi dhe projetojmë shumë keq, pas taj faktikisht momentin që ndohesh keq, aty është unë me nëjë fillimi fitores. Pasi aty ban analizë me vetin se ku i ke ban gabimet, si unë nga anaime, ashtu le zefi. Kemi pas shumë fitore, po kemi pas edhe hupje. Normalisht, çdo njeri i momentin që dështon, unë mendoj se është fillimi i suksesit. E ti e ke njohur, domethënë dhe fitoren dhe dështimin, je i sigurt 100% për fitoret e 2019-s dhe që janë baza të sigurta për 2020-ën? 100% i sigurt, pasi kemi bërë 7 kontrollet e kontrollave, jemi në rregull. Yes, djarin, me djarin, do në dëshiron që t'i hydha i sportit? Faktikisht nuk e kam me qef që, jo, sportit po, po sportit për shkrenitjes më duke një sport shumë i ranë, por në qofë se ky vetë e ka me pasion, unë nuk doja prish qefin, po që të insistoj unë e dhe më thanë që të bëjt, që të afusë, që të thoi nesë për staj që ma banë e ti dhe më thanë e kështu, jo, përse e ka me pasion, pëse jo, sepse si që thojnë, po gjete pasionin, atyre nuk punën. Bashkëshorte janë fakt, është e knaqur me këtë, nëmë që ti hynë të dhe djali sportit edhe në qësë dhe kështë pasion, apo bol me të? Jo, me këtë mendim është, më thanë, edhe bashkëshortja, ne kemi dëshirë që të provojmë disa sporte, pas taj në qësë e këtë ka dëshirë dhe pasion dhe talent, sepse nuk mund të që është një sport që ti ke dëshirë, si prindë dhe nuk e ka talentin, qëse këtë ka talentin të peshkrinjë, aty të vazhdojnë. Qo se ka diku tjetër, pas të të vazhdoj diku tjetër. Diku tjetër. Po që dojtë provoj sportet me siguri, disa sportet. Po, pa tjetër. Për shumë ti si peshngritës, qëfar do të sugjerojë, në fakt, për fëmijët? Unë sugjeroj, sportin e parë është gjimnastika, pasi zhvillohen shumë aftësitë e koordinimit, dhe është një përgatitje për gjitha sportet. Qëfar do sportet që zgjell një fëmijë në të ardhmen, qo se ka ban gjimnastikë për para, është shumë i p Fëmija, unë, kur kam shku, nuk e kam mendu se të bëhem kampion. Unë kam shku thjesht për servitje, për shtetë. Sa vjeç? 9 vjeç. Dhe fëmijës nuk du t'i thot që ti do bëhesh kampion, do bëhesh shku, do bëhesh sepse zhgënjet, pas taj me vetin që se nuk arrinë. Ideja është që fëmija, në që se e ka pasion, do arri vetë, atje lartë. Duhet i ushqehet, sportin normalisht, dhe ta qosht në rrugën e dur, por jo të insistohet dhe më than që në disa preqëmëri që normalisht Por normalisht një fëmijë do i qojnë për shëndet dhe për ta hequr nga rruga, nga droga, nga alkoli, nga gjitha vetës e këqija, është njëra ma mirë që ta qërsh fëmijë, t'ja heqush pjesën e kohës lirshme, ta qërsh të sporti dhe të mësimet normalisht. Në shpi, kur bëni këto qyfyret, galatat, me djarin e ngrekshu, si pesh, kjo për ty është? Nga herë e ngrej, por nuk kam që të bëjmë shumë lojna, pasi unë jam su me peshat e ranën dhe kam frikë që mos bing nga dora. Kampionit që ngrej me pesha me qindra, djali mu mund të... Yeej! Këtonë me. Cili është ushtrimi preferuar ju të dyve që e bëni? Kam për shtypjen? Shtanga, shtanga, thot djari. E paska dhe më këtë figurë të ndën, me shtangën, me flamurin, e paska të ngulitur. Unë kur kam kohë të lirë për master vizhë, më nëve me lujtë edhe me topë, me makina, me këshu. Por këtë e ka, dhe më thonë, momenti që më ka pa mu, duke e baje, e ka, dhe më thonë, instiktivisht, dhe më thonë që. Nuk është se unë ja kam ushqyë, si me thonë, gjithë ku më bële unë më nëmë që, Tashilë, dhe mos i tregoj shumë video, këshu... Që mos të ndikosh, mos të ndikosh. Por duke që normalisht që fëmija dënë gjithmonë shef prindin, në më thonë, normalisht që ato janë... Shef prindin, shef gjitho medaljet, po këtu medaljen ku që ka fituar këtë babi? Në Gjergji. Babi? Po ti do dhe vështë ti këtë?
Po. Ok, qefti po. Që ta vësh ti. Ja ta vër Bjeta aty. Bravo. Bravo. Tani çfarë bëhet kur varet medalja? Flamuri, quhet flamuri. Quhet flamuri. Erkan, shumë faleminderit. Që erdhët sot së bashku me djarin, një dashuri me sytë të bukura Boqell, të cilat i ka marrë sytë bukura nga i ka marrë? Sytë i ka marrë edhe gjysha ime i ka pas, po edhe në anusja, ka daja, tezja, këto. Dhe ka dalë një... Ne të falenderojmë shumë, edhe mami djajt, edhe djajt e ndjekin ty për ditë. Faleminderi! Ja tani, Bjetër. Sot ishe i të televizori. Ka do shkëm të Bjeta. Bëje një TikTok e tu, high five në fes me djarin, Erkan, faleminderit, edhe juve që në ndoqët.